Sa për informim të shikuesve është edhe receta aty. Do me thonë gjalpa, purini, karota, patatja, salmoni, mëlmesat, uji me perime janë të vendosura të gjitha këtu. Po. Na ka mbet me shtu Na vetëm. ka mbet vetëm me shtu kremin e Kjo shtohet kur kuzhinës. zihet komplet, edhe salmoni po, 10 edhe minuta. 5 minuta. Po, salmonit i duhet pak për me u zi. Po, se E, ta me lam kam fund edhe për me u pa procesi i finales. Tash po e hedhim edhe Krem supën. krem supë. E, më fal. Krem Kre- habite. E, u habita dhe unë. Qa shumë ka ndodhë Sikur dashni sot, fëmija. nxënësa shumë herë çka do që të bojmë, na si arsimtar mendojnë që është e drejtë. Unë i them, ju duheni Me edhe me na përmirësu. korrigju edhe kur s'është mirë. S'do me thonë që Ajo është shumë e mirë dhe kjo më po është pëlqen po. faza Edhe që unë ne po po mendoj që jetojmë ti, që ti po. nuk gabon asnjëherë. apo? Jo, unë gaboj, që s'gaboj, unë visa thash krem Jo, supë. është deformim profesional i Po, joni sa. që i Unë besojmë visa- shumë. E vërtet është. Por kjo unë e kisha me të krem supa që e ke Krem po, supa. Sepse është një prej supave Edhe që pe di unë e që je pak praktikoj. unt, edhe Unë që jam pak, mezi jam s'po shumë pres. unë. Unë jam prej personave ma gurman që ti ke mujt me taku. Do me thonë, ti nëse i qet 10 receta, ashtu unë nuk tham bima veç ta, unë i, përpo- i provoj të Po më pëlqen, po më pëlqen. A, unë e des për ushqim. Edhe, a din Mu më qysh, pëlqen me bukë e pas- krip, me më thonë, unë bukë e krip sheshe me ha. Do me thonë, nuk kam kajde në ushqim. Shoqe, pra, po delshim bashkë. Dalim kur dush. Hajde Hajmë tone. bukë e kripë e zemër. Kjo krem supa, të cilën e ke pregadit, përveç që është një prej supave më të shëndetshme dhe që duni me pas praktik të rutinave ditore në shtëpi tuaja, rekomandoj shumë që ta bëni çdo herë të freskët. Sidomos Po. ushqimet e peshkut kur janë të kombinuara, nuk rekomandohet me i rujt për E vërtet, nesër, men, po. kështu që është detaj që duhet mos me harru me cek. Se ka supa që i rujt Po. për supa e mishit të viçit, Po, mund ruhet për nesër. Janë disa Edhe krem perimeve supa ose që po. bluhen mandej me gjitha melmesat, Bravo. mundet me normal në Me u rujt, kushtet. po. Normal, po. Pavarshme E, të rujtjes, fshin hermetikisht, në frigorifer. Po. Apo ma qet pak supa man. Po si? E, sa unë jam edhe qëra, po besoj, sot jeni shumë makallabllak, shkoni dikush në pauzë. Se s'na del supa krejtve. Jo, unë ku mendu pak edhe Për shumicën, a? shumicën Bravo. edhe ku vendos pak ma shumë. Që, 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 Zakonisht që. një Edhe një luga për ma gjenë, që që atë është fare da. Kush ma ka marrë lugën? A, këta gjelozat ma kanë marrë lugën mes me piju në supën. Po që, unë e bëj zgjidhje. E marrë me këtë lugën e vogël. Po, tash më ta servoj. Të lutem, hajtë po ta la privilegjin.